Atëherë ti përmbaju detyrave që të ka dhënë Zoti në raport me veten, në raport me familjen, në raport me shoqërinë dhe pjesa tjetër e pranimit apo mos pranimit e reagimit pozitiv apo reagimit negativ, kjo pastaj nuk duhet të domethën mos u angazhom atë që nuk është e jotja, o Muhammed. Udhëzimi, mos udhëzimi, çfarë do të bëhet me këta njerëz, çfarë nuk do të bëhet me këta njerëz, kjo është punë e Zotit. Lërja Zotit atë që është e Zotit. Dhe do të shpërbleni vetëm sipas asaj që keni bërë, thuhet në një ajet tjetër kur do të shpërbleni sipas asaj që keni bërë. Pra, çdo njeri do shpërblet për atë që ka bërë. Pra, kryj një herë detyrat që ti ke për të bërë për veten tënde, mbaroj obligimin që ke ndaj vetes tënde dhe familjes tënde dhe pastaj njeriu del jashtë saj për të bërë obligimet e tjera. Po normalisht edhe një gjykim që nuk është i artikuluar që edhe shoqëria do gjykohet, po shoqëria gjykohet sipas asaj që e ka bërë në një farë mënyrë? Apo shoqëria nuk ka diçka që quhet shoqëria, shoqëria përbëhet nga individët. Në çdo kondicion abstrakt do themi, po. Atëherë dhe çdo individ i kësaj shoqërie do të japë llogari për veten e vet. Çdo njeri për tyre.